Mirëmbrëma, Anjola, ashtu si që thamë, për i rreth 60 minuta shkryesia e Partisë Demokratike po debaton dhe po diskuton për procedurën që do të ndiqet për zgjedhjen e kryetarit të ri të kësaj force politike. Kujtojmë që grupi i cili në fakt është evidentuar si grupi në mbrojtje të statutit, por që kundërshton kryetarin e Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, ka paraqitur në kryesi një kërkesë e cila është lexuar nga antari Gent Malko, ku kërkohet shtyrja e datës së zgjedhjeve dhe e bërja nul pra e kësaj procedure e cila tashmë është nisur, duke theksuar se është antistatutore. Zoti Malko ka kërkuar pra në mbledhjen e kryesisë ka paraqitur të gjitha pikat të cilat janë bërë publik edhe në ditët më parë nga ky grup, ku kërkohet edhe dorëheqja e kryetarit të Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, pra nuk njihet ngrirja funksioneve të tij, por kërkohet dorëheqja për t'i hapur rrugë një gare që sipas tyre garanton standarde panshmëri dhe nuk ndikohet pra nga kryetari i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha. Malko në emër të këtij grupi ka kërkuar që ndryshimi i rendit të ditës së mbledhjes kryesisë, pra futja në rend të ditës e këtyre kërkesave të hidhet dhe një votim të fshehtë. Por nuk është marrë vendim në çështë se kjo kërkesë do të votohet për faktin se statuti i Partisë Demokratike, por asgjë rregullore se si funksionon Partia Demokratike nuk nje votimin e fshehtë. Gjithashtu ka pasur debate edhe mes antarëve të tjerë, ku më kryesori ka qenë mes ish deputetit Partisë Demokratike zotit Sherefedin Shehu dhe nënkryetarit zotit Edi Paloka. Sherefedin Shehu i ka kërkuar zotit Paloka që interpretimin e statutit, pra për të gjithë procedurën e ndjekur, ta bëj sekretari i përgjithshëm zoti Arben Ristani dhe jo ai, duke theksuar se statuti përcakton që të gjithë procedurën për zgjedhjet në Partinë Demokratike të drejtohet nga sekretari i përgjithshëm dhe jo nga dy nënkryetarët, siç ka ndodhur, pra siç kompetencat i ka deleguar kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha. Ndërkohë në mbledhjen e kryesisë janë 8 emra, por që në kryet herës nënkryetari zoti Edi Paloka në emër të grupit organizator i cili përbëhet nga nënkryetari tjetër zoti Edmond Spahu, por edhe sekretari i përgjithshëm zoti Arben Ristani ka kërkuar që 6 kandidatura të skualifikohen dhe në gardë të mbeten vetëm 2 kandidatura, ajo e Lulzim Bashës dhe Eduard Selamit. Mbledhja vjen edhe në këto momente ka diskutime, kryesisht fokusohen diskutime të cilat fokusohen tek respektimi i statutit në këtë proces për zgjedhjen e kryetarit të ri. Kujtojmë që mbledhja pra drejtohet nga grupi organizator i procedurës për zgjedhjen e kryetarit të ri, nga dy nënkryetarët Edmond Spahu dhe Edi Paloka dhe sekretari i përgjithshëm zoti Arben Ristani, ndërsa kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha në kushtet kur ai ka ngrirë funksionet e tij nuk ka marrë pjesë në mbledhje, kjo edhe për të lënë një debat të lirë. Kujtojmë që janë në mbledhje, mungojnë edhe dy zëra mjaft kritik, janë dy deputetet të cilët nuk u rikandiduan, është deputeti i Qarkut të Korçës Ridvan Bode, por edhe deputeti, pra në mbledhje mungon edhe deputetja Jorida Tabaku, por edhe deputeti Genc Ruli i cili ka qenë mjaft kritik për sa i përket kryetarit Partisë Demokratike zotit Lulzim Basha, kryesisht pas humbjes së zgjedhjeve të 25 qeshorit. Këto janë zhvillimet deri në këto momente, do shohim në fakt se cila do jetë vendimarrja e kryesisë së grupit parlamentar, është një organ këshillimor, mund të themi, e kryetarit Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha dhe në rend të ditës ka në fakt dy çështje, ashtu siç i thanë, janë dy çështje të cilët janë kryesisht teknike, pra për zgjedhja e kandidatëve, por edhe ngritja e komisionit organizimit dhe kontrollit të operacionit elektoral, pra është organ i cili do të ndjek nga dita sotme, pra nga mbledhja e kryesisë ditës sotme deri në 22 korrik kur do të zhvillohet gara për Partinë Demokratike, ndjek të gjithë procesin, por edhe ngren edhe të gjithë strukturën pra për të votuar në gjithë Shqipërinë. Everest, nuk e di nëse mund do diskutohet sot për sa i përket datës së zgjedhjeve, se ka pasur disa kërkesa për shtyrje kësaj date. Ashtu siç e thash, ka qenë zoti Gent Malko i cili është pjesë e kryesisë Partisë Demokratike për faktin se drejton një departament mjaft të rëndësishëm, siç është ai departamenti të pronas. Zoti Malko në emër të rreth
14 figurave të cilët janë pjesë e kryesisë së Partisë Demokratike, edhe deputet, por edhe drejtues departamentesh, ka paraqitur një sër kërkesash, ku mes tyre është shtyrja e datës së zgjedhjeve dhe dorëheqja e kryetarit të Partisë Demokratike, zoti Luizin Basha, duke mos i njohur ngrirjen e funksioneve të tij. Për këtë ai ka kërkuar pra ndryshimin e rendit ditës së kryesisë, çka do të sillte edhe votim të fshehtë, pasi të paktën siç mësojnë burimet e Ora News brenda mbledhjes, ka theksuar se ka shumë antarë të tjerë të kryesisë së Partisë Demokratike, të cilët janë të lëkundur pra në votën e tyre, dhe një votim i fshehtë sipas tyre do të bënte pra që vota e tyre të jetë reale për të shmangur në këtë formë edhe një lloj presioni ndaj tyre. Por ashtu siç e thash, ende nuk është marrë një vendim nëse kjo kërkesë pra e Gent Malkos në emër të këtij grupi i cili quhet grupi në mbrojtje statutit do të hidhet në votim. Por ashtu siç e thash, të paktën siç është argumentuar nga grupi organizativ i përbërë nga dy nën kryetarë dhe sekretari i përgjithshëm, kryesia nuk nje një procedurë të votimit të fshehtë dhe si rrjedhoi lihet të kuptohet që kërkesa e zotit Malko pra në emër të grupit kundër Bashës mund të rrëzohet, nuk mund të hidhet në votim.